Sektori për hetimin e krimeve të rënda në bashkëpunim me seksionin kundër trafiqeve të paligjshme, seksionin mbështetjes operacionale të hetimit, forcë operacionale dhe me forcën e posaçme Shqiponia, të drejtorisë vendore të policisë Lezhë, në vend të me korporacionin kombëtar shëndimi i ligjit dhe në bazë informacioneve të siguruara nga inteligjenca policore, se një shtetës nga Fushkruja po udhëtonte në drejtim të Lezhës dhe kishte me vete mina me telekomand për të hashitur grupe kriminale, kanë organizuar dhe finalizuar operacionin policor të koduar Horizonti. Shërbimet e policisë kanë lokalizuar në afërsitë e Milotit shtetasinë e dyshuar ASE. Gjatë kontrollit fizik të shtetasi, u gjetën të fshehur në trup 2 mina me telekomand me lënd plas C4 për shpërthim në distancë. Nga hetimi i drejtanishëm, dyshohet se ky shtetas i montonte vetë minat me qëllim shitjen e grupeve kriminale. Në përfundim të veprimit të paraprocedurale, u bërë rrësim në flagrancë i shtetasit ASE 24 vjeç, banues në Fushkruj, në bashkëpunim me prokurorinë vjen puna për dokumentimin e plotë rreth rastit, si dhe për identifikimin dhe kapjen e shtetasit të tjerë të përfshirë në këtë veprim kriminale. Materialet procedurale kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë, të diksionit përgjithshëm Lezhë për veprimet më të tëshme.